Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësimi në shqip. Sot përsëri do të vazhdojmë dhe do të flasim mbi constraints. Më konkretisht do të flasim se si ne mund të emërtojmë një constraint. Siç kemi parë në tutorialet e shkuara, kemi ndërtuar dy tabela, një people dhe një jobs, ku përkatësisht do të mbajnë një listë me persona dhe listën e punëve që këta persona kanë bërë. Gjithashtu, këto tabela përmbajnë disa tipe të ndryshme constraints për qëllime të ndryshme. Për shembull, tabela people përmban një primary key constraint, përmban një unique constraint, tabela jobs përmban një primary key constraint, një foreign key constraint dhe dy check constraint. Le të ekzekutojmë këto skripte fillimisht, të krijojmë këto të dhëna. Lind pyetja në momentin që ne përcaktojmë që kemi një constraint, si e menaxhon baza e të dhënave këtë constraint, si e ruan dhe ku mund ta aksesojmë ne këtë constraint. Në qoftë se bëjmë refresh mbi tables, do të shikojmë që kemi dy tabela, për shembull zgjerojmë entitetin people ose tabelën people, do shikoni që kemi këtë dosje në quajtur constraints, në qoftë se e zgjeroni, do shikoni që kemi të përcaktuar constraints të cilët ndodhen në strukturën e kësaj tabele. Constrainti i parë përbëhet nga emri i tabelës viz p-key, pra do thot primary key. Constrainti i dytë përbëhet nga emri i tabelës, emri i kolonave që marrin pjesë në këtë constraint dhe në fund kemi key. Ky është pikërisht unique constraint i cili përbëhet nga kolonat surname dhe passport number. Në qoftë se shkojmë tek foreign key, duhet të gjejmë të gjithë foreign key constraints në këtë tabelë, mirë po në tabelën people nuk kemi asnjë të tillë. Në qoftë se zgjerojmë tabelën jobs dhe shkojmë tek constraint, do të shikoni të njëjtën gjë. Pra kemi tipe të ndryshme constraints që ndodhen në këtë tabelë. Dhe tek folderi ose dosja foreign keys, këtu kemi një foreign key constraint i cili përbëhet nga emri i tabelës, emri i kolonës që merr pjesë dhe f-key në fund që tregon që është foreign key. Pra, siç mund ta shikoni, çdo emër që i jepet automatikisht një constrainti të caktuar fillon me emrin e tabelës, viz kryesisht emrin e kolonës dhe në fund mund t'i shtohet emri i tipit të atij constrainti. Pra ndiqet një logjike caktuar nga baza të dhënave për t'i emërtuar këto constrainte në qoftë se ne nuk i japim një emër. Mirë po, ajo çfarë duam të shohim ne është si mund të ju japim një emër të caktuar këtyre constrainteve. Le të bëjmë drop të dyja tabelat, fillimisht bëjmë drop tabelën people dhe do shikoni që kemi një error i cili na thotë që nuk mund të fshish këtë tabelë sepse kjo tabelë është e lidhur me foreign key me tabelën jobs. Prandaj duhet të ndjekim një rrallë të caktuar për fshirjen e këtyre tabelave. Pra si rezultat duhet të bëjmë drop një herë tabelën jobs, ta shkatrojmë këtë tabelë dhe pastaj bëjmë drop tabelën people. Tashmë i kemi bërë drop të dyja tabelat dhe në qoftë se tentojmë ta zgjerojmë tables dhe bëjmë refresh, do shikoni që është bosh. Le të fillojmë dhe ta ndryshojmë skriptin në një formë të tillë që t'ju japim emër të gjithë constrainteve që kemi ndërtuar deri tani. Pasi kemi vendosur strukturën e të gjitha kolonave në këtë tabelë, vazhdojmë dhe shtojmë këto constrainte njëri pas tjetrit. Për shembull, për tabelën people kemi një constraint primary key dhe për ta shtuar këtë constraint në fund të listës mund të themi constraint, i japim një emër të çfarëdoshëm, themi pk për primary key, vendosim me të vogla, viz poshtë dhe i japim emrin e kolonës. Nëse dëshironi mund t'i jepni dhe emrin e tabelës në fillim. Arsyeja pse duhet t'i japim emrin e tabelës ose pse është mirë t'i japim emrin e tabelës është sepse Postgres nuk lejon që të kemi dy primary key me të njëjtin emër. Prandaj kur vendosim emrin e tabelës para këtij constrainti, në mënyrë unike e identifikojmë këtë primary key në këtë database. Le ta shtojmë këtë emër tabele dhe themi people, pkid dhe në fund përcaktojmë se çfarë constrainti do jetë, pra është
primary key vendosim listën e kolonave në klapa. Në rastin ton kemi vetëm një kolon ID që do shërbej si primary key. Vendosim presje dhe shtojmë constraintin e rrallës, me qenë se një pjesë të punës e kemi të bërë, mjafton t'i shtojmë në fillim constraint, pra përcakton që jemi duke shtuar një constraint dhe I japim një emër dhe themi people underscore sërish themi UQ për unique dhe në fund I japim emrat e kolonave, surname, themi pass number. Pra kjo është e gjitha për këto dy constrainte. Tani ne mund të fshim constrainte të cilat janë të definuara lart tek struktura e kolonave dhe ekzekutojmë skriptin dhe një herë, do shikoni që ekzekutohet me sukses, le të bëjmë një select dhe kemi këto vlera në database. Bëjmë refresh tek tables, zgjerojmë people, zgjerojmë constraints dhe do shikoni që kemi dy constraint me emrat që ne sapo kemi përcaktuar këtu lart. Të njëjtën gjë e bëjmë me tabelën jobs. Pra, poshtë strukturës së kolonave themi constraint, japim një emër të çfarë doshim dhe themi jobs underscore ID primary key, ose le të vendosim PK të parën, duke qenë që kemi ndjekur të njëjtin format tek tabela people, dhe më pas themi primary key dhe përcaktojmë listën e kolonave që do të marrin pjesë, që në rastin tonë është vetëm ID-a. Vazhdojmë me të dytën, themi constraint, themi jobs person ID, pra japim emrin e kolonës që do të përmbajë foreign key dhe në fund vendosim underscore fk që përcakton që është foreign key dhe më pas themi foreign key person ID references people dhe vendosim pikërisht ID-n që ndodhet tek tabela people, vendosim presje, themi constraint, përsëri themi jobs, viz, kemi salary, dhe në fund mund të vendosni CK pra për check constraint dhe themi check, dhe themi salary, duhet të jetë më e madhe se sa 0, vendosim presje, le ta marrim copy paste të gjithë pjesën lart, madje mund ta fshim fare lart sepse nuk na duhet, të themi constraint jobs experience CK dhe vendosim përsëri të njëjtin kusht. Sigurohemi që kemi fshirë të njëjtat definime nga këtu lart, pra fshim dhe primary key, fshim check constraint mbi salary, dhe kjo është e gjitha. Le ta ekzekutojmë skriptin dhe të shohim nëse kemi ndonjë error për ta korrigjuar. Skripti ekzekutohet me sukses, insertojmë ca vlera dhe bëjmë select. Do të shikoni që vlerat janë insertuar, në qoftë se bëjmë refresh përsëri këto. Zgjerojmë tashmë jobs dhe zgjerojmë constraints dhe foreign keys dhe do shikoni që përdoret I njëjti emër siç kemi vendosur tek skripti përkatës. Pra rregulli I strukturës së tabeles është ky. Fillimisht rekomandohet të vendoset struktura e kolonave të kësaj tabele dhe pasi kemi vendosur strukturën e kolonave, vendosim constraintet përkatëse për secilën nga kolonat më pas. Për të vendosur emrat e këtyre constrainteve mund të ndjekim rregulla të ndryshme. Për shembull, databazat të ndryshme kanë rregulla të ndryshme. Postgres ka këtë rregullën që kemi parë më përpara, në MySQL kemi rregullat të tjera ose suggerimet të tjera, në sql-server kemi suggerimet të tjera, por praktikisht mjafton të mbani mend që të përdorim një formë konsistente në emërtimin e këtyre constrainteve. Gjithashtu, emri I një constraintit ka një limit të caktuar karakteresh, pra nuk mund ta vendosim një emër, le të themi me 1000 karaktere. Gjithashtu dhe në këtë situatë, baza të dhënave të ndryshme kanë një numër të ndryshëm karakteresh që ne mund të përdorim për emërtimin e këtyre constrainteve, të cilat normalisht nuk I mbaj mend, por nëse më duhen mund t'i shikoj online.
Në qoftë se ju vendosni një emër shumë të gjatë për një constraint të caktuar, ai do të coptohet ose do të shkurtohet nga baza e dhënave. Le ta shohim me shembull konkret, ta bëjmë drop dhe një herë tabelën jobs dhe le të vendosim një emër shumë të gjatë për një constraint të çfarëdoshëm, një emër praktikisht të çfarëdoshëm. Në qoftë se ne tashmë e ekzekutojmë këtë skript dhe një herë, do të shikoni që kemi këtë outputin këto dhe më pas në qoftë se bëni përsëri refresh tek tables, do të vereni që është krijuar ky constrainti me këtë emrin e çuditshëm, por në fakt është shkurtuar nga baza e të dhënave sepse numri i karaktereve e kalon maksimumin e lejuar. Për ta vërtetuar një gjë të tillë, mjafton të kopjojmë emrin dhe po të kërkojmë këto, bëjmë find, do shikoni që 3 karakteret e fundit të këtij emrit janë shkurtuar nga baza e të dhënave. Pra kjo është e gjitha. Kaq kemi përgatitur për këtë tutorial, bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.